A jem ra sebep une? Fiks. E, Ra sebep për çfarë? Po sebep, fjala sebep, i pora, unë i kum zbulu senet e pora, i më shku të Ama, kë, pa shprej hiç menime. Veç pak. As kjo, as kjo. Unë i kum prik kësaj pune. Alba, E kush je ditën e ti më parë, thonë mu e lëri jam unë çlëri. afër saj. Lidhje Po ka. lëri çlëri. Nuk më intereson. Po lëri çlëri, unë jam ra tani sebep i debati, bashku ke ta dy. qef për debat. Unë jam Ke ajo qef që i kum për bashku. debat. Po jo ti më thonë lëri çlëri. Ke qef për debat. Nëse, Hajde, ta jap nëse unë reagon edhe një debatin. herë, do të rri Ke grez, qef- jo një herë, si po shumë herë. dush, Si dush. Si dush? Si dush, Pi print pa keqës pa problem ku nevoja. fare. Pi print keqës. Fare. E po masi pi print, S'bëj unë të këqija. atëherë do ta dëshmoj. S'bëj unë të këqija. Jo, jo, o shumë gabim. S'bëj të O këqija. shumë gabim me ndërhyje. E, Ndërhyra fare. jo ndërhyre, E lëri kisha çlëri. me Tonin Po dhe me çka ti intereson Benitën. mëri ty a 2 milion as 2 milion? Le të shohim. Çka ti intereson ty e? Po çfarë më intereson mu të shoh e çfarë raporti ki ti ke me Ha jo, Po s'ka lidhje me Po qa ke raportin, kriju ki moj, to nuk e shprehimin di për çfarë po flasin, e Po qa kupton? ke kriju ki shprehimin me ngjy? Me ngjy unë? Unë jam sebeb që po du mi.